Pas konstituimit të Kuventit dhe votimit të qeverisë, në fokus tani është zgjidhja e presidentit të ri të Kosovës, një proces sipas kushtetutës që duhet të përfundojë më së largu deri në 5 mars. Kryeministri Albin Kurti, i cili ka shumicën parlamentare, kishte paralajmëruar se negociatat me partinë opozitare për të arritur një marrëveshje për presidentin do të nisin të premten, por i ka shtyr pas kthimit nga konferenca e sigurisë në Mini. Suksesi i këtyre negociatave do të varet nga qasja e Kurtit ndaj opozitës dhe kandidatit që do ta propozojë. Presidenti aktuale, Vjosa Osmani, ka shfaqur ambicie për një mandat të dytë, por kryeministri nuk ka dhënë sinjale për mbështetjen e saj dhe nuk ka përmendur as emra të tjerë të mundshëm. Partia opozitare, Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokrate e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk kanë propozuar një kandidat dhe kërkojnë paraprakisht një marrëveshje politike. Sipas kushtetutës duhet të ketë 2 dhe më shumë se 4 kandidatë, secili me të paktën 30 në nënshkrimet e deputetëve. Nëse nuk arritet zgjidhja e presidentit deri më 4 mars, më 5 mars vendi do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Ky proces politik pritet të vendosë drejtimin e institucioneve më të larta në vend në periudhën e ardhshme.